të dashur qytetarë të Tiranës, të dashur qendrestarë, sot nuk është protesta e shtatë. Sot janë të shtatat e një fundërine, të shtatat e një kriminali, të shtatat e një mostre politike dhe njerëzore, simbol i internacionale së surrogato, simbol i prindit një dhe prindit dy. Pak më parë foli dhe legjenda e demokracisë Ylli Bodinaku, i cili me një skot shembi murin shqiptar të Berlinit. Në këtë shesh janë mira skota që do ta shembin murin e korrupsionit, murin e pandyshueshmërisë. Askush nuk i ndal këta qytetar të protestojnë për taksat e tyre, të protestojnë për abuzimet e kësaj bashkie, që vetëm me inceneratorin fantast të Tiranës ka vjedhur të paktën 137 milion euro. Ne protestojmë sot, sepse nuk mund të pranojmë që bizneset e ndershme të Tiranës të falimentojnë për të bërë biznes organizata kriminale 5D. Sepse ne nuk mund të pranojmë që sot të paguajnë 20% ujin e pishëm më shtrejt, ndërkohë që çizmat e qytetarëve të Tiranës thahen për ujë. Sepse ne nuk mund të pranojmë që qytetarët e Tiranës paguajnë sot taksë për gjelbërimin dhe bashkia e ka mbjellë Tiranën me beton. Sepse ne nuk mund të pranojmë që pronat e lishme të qytetarëve të Tiranës të shemben dhe të rëmben për t'u dhënë oligarkëve. Sepse ne nuk mund të pranojmë që sot për një dritare pa leje arrestohesh dhe kundërton këto kulla të shëmtuara në mes të Tiranës shpërblesh. Sepse ne nuk mund të pranojmë që për pastrimin e Tiranës sot shpenzojnë qindra milion euro dhe Tirana është e përmbytur nga plerat. Ne protestojmë këtu edhe për ju policë, sepse edhe ju vide një sine, sepse edhe taksat tuaja vide një sine, sepse edhe ju jini sot të dhënuar nga kjo qeveri që ju detyron të dini sot para popullit tuaj për ta dhënuar dhe për ta helmuar me gaz. Askush nuk e ndalë sot qëndresën qytetare. Jo 7 dit, po 70 dit do t'jemi këtu derisa Erjon Veliaj të arestohet dhe do të arestohet nga populli me franga në duar dhe do të çohet aty ku e ka vendin. Jo vetëm kaq, do t'i sekuestrohet çdo qindar, do ta nxjerrin sullak, do t'i heqin edhe rrobat që ka bërë me parat e dhjetra të popullit për të marrë dëshkimin e merituar. Ky person i cili sot fshihet si mi mbrapa jush duhet ta di mirë se nuk do të bëj gjumin e qetë, se revolta qytetare është një pishtar i ndezur që nuk fshihet dot, që populli do ta kapë për zverku në zofrim që ai të fshihet. Durimi ynë, durimi ton po i vjen fundi. Ne nuk mund të presim që një drejtësi me regji të bëj drejtësi. Do t'jetë populli që do të bëj drejtësi për çdo qindar të vjedhur, për çdo premtim të pambajtur dhe për çdo mashtrim që ky mostër politik dhe një mostër njerëzor ju ka bërë sot këtij populli dhe gjithë qytetarëve të Tiranës. Nuk do të lejojmë që internacionalja e surrogatove, këta mostra që duan të shkatrojnë familje shqiptare, që duan të shkatrojnë kombi shqiptar, që sot po zbrazin Shqipërinë dhe që bëjnë mitingje me patronazhistë dhe me administratë të paguar në Athinë, nuk do t'i lejojmë që të jetojnë të qetë në këtë vend, sepse drejtësia do të vijë në vend, sepse të korruptuarit do të arrestojmë, do të jemi ne që do t'i arrestojmë. Dhe për të gjithë ata që mendojnë që opozita është numra e ka shumë gabim, Ylli Bodinaku i vetëm e shëmbi murin e Berlinit. Këta mira qytetarë jo do t'a shëmbin, po do t'a bëjnë shkrumë hi të mur të korupcionit dhe atë murin aty në zemër të Tiranës. Fundi juaj është i afërt.
nuk do t'i lem as aratisën nga Shqipëria. Pa dhënë llogari deri në një për çdo qindar dhe për çdo krim që i keni bërë këtij populli. Ta haroni që do t'i ikni. Do t'ju arrestoj populli në çdo vrimiu, në çdo strofull krimi ku të fshihni. Faleminderit.